Se cili zjedh të bëjë opozitarizmin, ashtu si e mendon, ashtu si e do. Fatkeqësisht, opozita që kemi sot nuk ka shumë mjete për të bërë opozit. Dhe parlamenti ende mbetet mjeti më i fort. Ajo që ka do doja unë, nuk kundërshtoj mënyrën se si tani po bën opozit, por nuk mendoj pra, që kjo është rruga e durë. Pra nuk kundërshton protestat për t'i thua dur, sepse parlamenti konditës është institucion. Dhe o ka njëri, ose o ka një grup që është përballur me pasojat e të mos qenurit parlament si opozita, o nuk ka tjetër grup. Që në këtë aspekt, mendoj që duhet kryer detyra, ajo që është marrë përsipër. Ne bëjmë një fushat, përgatitemi me vite, vetëm që të përfaqësojmë njerëzit parlament. Duke mos qenë parlament nuk e shërben më qëllimit tënd. Por majoranca po na e pamundson ta bëjmë detyrën, thotë Opita. Prandaj edhe kanë jo në pamundson, e do të shpjegoj vetëm një gjë. Po. Ne pas një periudhe po themi dashurie, po përdor termin dashurie, që me majorancën. Majoranca që merr ato kodi zgjedhor. Po. Jemi qartë. Apo jo. Se vetëm unë votova kundra, po hajmë më, nuk po të çdo gjë. Ë? Pat një normalitet. Nuk kaloi java,